Përshëndetje. Përshëndetje. Sot jemi në aeroportin e Kukësit, vetëm një muaj nga fillimi i operimeve, pra nga fluturimi i parë, ashtu siç kemi premtuar, siç e ka premtuar kryeministri Rama. Punët këtu me të vërtet kanë pasur një ecuri shumë të shpejtë, për të thënë të drejtën, edhe jam e impresionuar nga ritmi i punëve këtu, por nga ana tjetër sot është një ditë e veçantë, pasi sot do të kemi një fluturim prova në aeroportin e Kukësit për të dizenjuar procedurën pra e ulje ngritjeve. Nëse e vërtet, kjo procedurë është një nga procedurat standarde që bëhet para se të hapet një aeroport. Është edhe një test për të parë se ku ndodhemi, siç mund ta shikoni dhe avioni po afrohet. Është një procedurë standarde e cila simulon uljen e avionit në rast se avioni ka një defekt në një nga motorët, për të parë se si do reagoj infrastruktura, pozicioni gjeografik në lidhje me avionin dhe avioni vetë si do marri në rast e një... Na duhet themi, sepse ne vim të dy nga fusha aviacionit dhe vazhdojmë të flasim në mënyrë teknike, por na duhet themi për gjithë ata që na ndjekin që këto janë procedura standarde, të cilat duhen kryer për të pasur pra të gjithë eksperiencën se si më pas ne mund të mitigojmë çdo lloj ngjarje. Kështu që janë procedura që do kryhen dhe duke nisur nga sot dhe ditët vijim, do të ketë disa të tilla, okay. Pasi ka të bëjë me dizenjimin e procedurave të uljeve ngritjeve, procedurave të emergjencave dhe gjithçka tjetër që ka lidhje me pikërisht një funksionim normal i një aeroporti në fazën e certifikimit ashtu siç do jetë aeroporti i Kukësit. Për pak minuta kemi atëre uljen e avionit këtu në pistë. Është momenti i veçantë pasi do jetë hera e parë, pavarësisht se do ketë një fluturim zyrtar të herës parë. Për faktin që tashmë do ulet një avion për herë të parë, pas gjithë ndryshimeve dhe gjithë punimeve shumë të shpejta, por shumë cilësore, serioze dhe profesionale që janë bërë në aeroportin e Kukësit. Të shqetësojmë dhe një gjë tjetër, kur themi që avioni do të ulet, pra do të ulet në lartësi shumë afër pistës, por pa e prekur atë, duke qenë se në pistë vazhdohet të punohet dhe për arsye sigurie avioni nuk do të prek tokën, por do të ulet deri në atë pikë që ne mund të konfirmojmë që procedura është e saktë, pra dhe është kryer ulje edhe pa prekur pistën për arsye sigurie. Atëherë Altin patëm një test suksesshëm, e rëndësishme kjo, patëm 2 ulje të avionit provës në pistën e Kukësit, ditë e shënuar për ne. Dhe tani kemi hyrë një rrugë drejt fundit, pra drejt finalizimit të gjithë procesit. Ky është një nga shumë teste që do bëhen, që janë paraprake që bëhen para se të hapet aeroporti, do kemi edhe të tjera më pas, deri në finalizimin dhe hapjen e madhe që do bëjmë për fluturimin e parë nga aeroporti i Kukësit. Testi ishte goxha i suksesshëm dhe një kënaqësi për gjithë neve, me fjalë. Nuk e di nëse ve e tre nga kamera, por duhet të thënë që kemi pasur erë të fortë sot në Kukës gjatë gjithë kohës dhe praktikisht pra përveç testit që kemi bërë për uljen emergjente, nga ana tjetër kemi parë edhe funksionimin e rrymave në këtë territor. Pra, me një fluturim të vërtet, jo thjesht nga studimet që kemi deri tani. Jo, ishte diçka reale, vërtet, sepse në kushtet atmosferike të sotme u testua edhe vetë rrymat e erës, edhe komplet pjesa meteorologjike edhe e aeroportit Kukësit. Pra jemi goxha shumë një gjë vërtet e rëndësishme dhe kjo pjesë. Në ndërkohë, punimet kanë ecur gjithashtu edhe për sa i përket terminalit, pra është drejt përfundimit apo jo? Terminali është 80% i përfunduar, edhe në pjesët e tjera punimet po ecin me ritëm të shpejt edhe deri në fund të muajit shpresojmë t'i kapim të gjitha afatet e duhura dhe të kemi
rezultatin që presim. Dhe në ndërkohë ju po përfundoni, keni nisur punimet më saktë dhe jeni duke ecur edhe me rrethimin e territorit, pra sipas aneksit 17 të ICAO-s dhe të gjitha kushteve dhe parametrave të sigurisë që një aeroport ndërkombëtar si ky i Kukësit duhet të ketë. Edhe kjo është një detyrë që duhet kryer dhe po ecën, ashtu siç është shumë e rëndësishme që të theksohet që deri në ditën e dorëzimit të certifikimit të këtij aeroporti do të përmbushen të gjitha kushtet e nevojshme për një aeroport ndërkombëtar, i cili do jetë tashmë aeroporti i dytë në territorin e Shqipërisë, por nga ana tjetër pas pak ditësh ne do kemi edhe përfundimin dhe rezultatet nga gara e aeroportit të Vlorës dhe do t'i jepet start negocimit kontratës duke nisur kështu procedurën për aeroportin e tretë në territorin e Shqipërisë. Një zhvillim e vërtet i madh për aviacionin shqiptar, sinqerisht. Absolutisht, për ne që vim nga kjo fushë, para disa vitesh do dukesh e ëndër, apo jo? Patjetër. Shpesh kemi folur për nevojën e aeroporteve të tjera në territor, por gjithmonë dukesh si një ëndër e largët që do merrte shumë kohë për të realizuar, por ndërkohë vetëm në 2 vitet e fundit, pra ne dorëzojmë një aeroport të ri ndërkombëtar në vend dhe nisim punën për një aeroport të tretë. Një ëndër e bërë realitet dhe e prekshme. Absolutisht. Dhe ndërkohë, çfarë është më e rëndësishme, është që brenda 4 vjeçarit të ardhshëm, ne parashikojmë që të nisim edhe 2 aeroportet e tjera, të cilat janë aeroporte ndërkombëtare, por sigurisht aeroporte më të vogla që do të akomodojnë vetëm nevoja turistike pak a shumë, siç është aeroporti i Sarandës dhe ai i Korçës, duke përmbyllur kështu një strategji me 5 aeroportet në territorin e Shqipërisë, të ndara në mënyrë të barazëveshme për sa i përket veriut, qendrës, jugut edhe lindjes. Kështu që lajmet mira do të ketë në aviacioni i cili është goditur pafundësisht nga pandemia, duke nisur nga një vit më parë, pra nga marsi i vitit 2020 dhe deri më sot, aviacioni ka pësuar një humbje, qoftë në trafik, qoftë në numër pasagjerësh, më shumë se 65%, pra më pak 65% fluturime, më pak 65% pasagjerë, me qindra mira punonjës të industrisë të aviacionit kanë humbur vendet e tyre të punës, pavarësisht se Bashkimi Evropian është munduar që të kompensojë të gjitha entet e aviacionit, qofshin këto kompanitë ajrore, apo aeroportet, apo edhe agjencitë e navigimit ajror, megjithatë dëmi ka qenë i madh. Shpresojmë sa më parë me daljen e vaksinës, shpërndarjen e saj në të gjithë botën, ashtu siç po e shikojmë dhe në Shqipëri, ditët e fundit që gjithmonë më shumë poshtohen dozat që mbrin për ditë, të kemi mundësi të udhtojmë sërish, gjithë bota të lëvizi, aviacioni të rikuperoj, të rimëkëmbe, të kthehet në shifrat e 2019-ës, dhjetori 2019-ës ka qenë një nga vitet më të suksesshme për aviacionin dhe shpresojmë shumë që duke u rikthyer gjithë kjo industri aty ku ishte, edhe ne me projektet tona të ecim përpara dhe shqiptarët që kaq shumë duan të udhtojnë, të kenë mundësi që tashmë përmes konkurrencës që do të krijojnë të gjitha këto aeroporte në territorin e Shqipërisë të përfitojnë çmime shumë më të ulta dhe shërbim shumë më cilësor. Patjetër, qëllimi i ky është dhe ne si profesionistë aviacioni e dëshirojmë këtë pjesë, plus nëse më lejohet ta them që ne jemi një nga vendet e pakta që në aviacion me gjithë kohën e pandemisë kemi bërë investime kaq të mëdha dhe këto janë me vërtet suksese, duke marrë parasysh edhe situatën dhe vitin edhe të gjitha këto. Kështu që shpresojmë shumë që këto ëndra që tham të jenë një realitet i prekshëm sa më afër. Shumë e vërtet, shumë e vërtet.